Shëndetë e gjithë mirësevini në këtë edicion informativ në Report Televizion, do ndalemi fillimisht të titujt. Me 24 destinacione, CNN e rendit Shqipëri ndër 10 vendet kryesore që duhen vizituar në vitin e ri, si i modeli zhvillimit të qëndrueshëm. Kryeministri Rama shpërndan artikulli duke thënë se viti 2024 ka nisur me këmbën e mbarë. Turizmi triumfoi në 2023-in, teksa për 2024-ën synon shifra 15 milion turistë huaj. Sipas për llogaritjeve të Report Televizion, një turist të shpenzoi mesatarisht 115 euro në ditë. Ekspertët kërkojnë reformim të industrisë për të kapur turizmin e luksit dhe shërbimin elitar. Nuk kam lidhje me vrasjen e Ardian Nikulajt në Shqipëri, kam qenë me pushime, thanë në gjykatën e Lezhës, Ruben Saraiva i akuzuar për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj, trupi gjykues vendosi për portugezin masën arrest në Burg. Disa fshatra në Has prej kohësh janë pas një banor, njëri prej tyre është pusi i that, ku banori fundit u largua pak ditë më parë. Arsyeja është mungesa infrastrukturës, shkollimit, shërbimi shëndetësor dhe terreni ashpër malor. Presidenti serb Aleksandar Vučić kundështoi thirrjen për hetim ndërkombëtar pas pretendimeve të opozitës, por edhe dëshmive të vëzhguesve të huaj se zgjedhjet ishin shoqëruar me parregullsi të mëdha. Inter ka bërë goditjen e parë për mercatin e janarit duke afruar një mbrojtës krau i cili do zëvendësoi Cuadradon e dëmtuar. Dy futbollistë të njohur në Europë, si Bonucci dhe Morata, kanë zbuluar prapaskene interesante të mercatove të kaluara. Në 6-8 javë në krye të klasifikimeve për albumet më të shitur, Taylor Swift lë pas këngëtarin Elvis Presley dhe me këto ritme mund të kaloj edhe grupi Beatles. Kulmin e suksesit e shënoi me projektin muzikor 1989, publikuar në muajin tetor.